Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Gazeta Panorama sjell tituj trashëgimtarët të përndjekurit, 2288 emrat që marrin paratë. Ministria e Financave publikoi dje listën e trashëgimtarëve të përndjekurve që marrin paratë e dëmshpërblimit. Gazeta boton sot listat e plota me 2288 emrat në të gjithë vendin. Pra paskenat, Partia Socialiste tërhiqet nga miratimi një anshëm i kodit zgjedhor. Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Evropian respektoni 5 qershorin. Debati plot në seancën e Komisionit të Ligjeve. Çfarë ndodhi pas mesdite që ndryshoi skenarin e parë të mazhorancës? Shtyhet miratimi. Të djathtët, presioni partive popullore europiane për qeverin, prekja e konsensusit, akt kundër negociatave. Ibiria Kuram Pobrati rrëfen detaje për radiolojën e sigurimit, si u arestuan Hamit Matjani dhe Halil Branica. Luan Pobrati tregon në 100 vjetorin e babait edhe bisedat me Mehmet Sheun gjatë dekorimit. Gjyqtarja, shkelje dhe zvaritje gjyqesh. Denoncimi Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për Elona Toron. Pezullohet kreu i operacionit Forca e Ligjit Artan Shkëmbi, dyshohet se nxori sekretin. Opozita, surprizë edhe në Partinë Demokratike të Beratit, nga gara humbet ish deputeti, emrat që fituan. Një opinion nga Andi Bushati mban titullin Rama, ish basketbolisti që do të jetë edhe lojtar edhe arbitër. Nga Aleksandër Biberaj, opinioni për kolegët e mi demokrat që u skualifikuan nga lista për deputet. Nga Vehap Kola, listat, lakmusi i dallimit thelbësor ndërmjet Bashës dhe Ramës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare në faqen e parë titujt Shtetet e Bashkuara të Amerikës, respektoni 5 qershorin. Të mbahet fjala, çështje nderi, reforma, jurikim, jam e kënaqur që opozita mori përgjegjësitë e saj. Transparenca dhe përfshirja, ajo çfarë pritet nga politika shqiptare. Apeli Sorekës, çdo ndryshim në kodin zgjedhor të kaloj në këshillin politik. Propozimi i Partisë Demokratike, koalicion i përbër, lista të hapura 100%. Reflektim për zgjedhoren, Meta, opozita ndërton konsensus, rilindja do konflikt. Partia Socialiste tërhiqet, shtyhet votimi për ndryshimet në kodin zgjedhor, nuk miratohet më 1 tetor. Nën hetim për korrupsion dhe nxjerrje të sekretit hetimor, pezullohet kreu i operacionit Forca e Ligjit Artan Shkëmbi, sinjalizimi erdhi nga partnerët e huaj. Kreu i policisë së shtetit Ardi Veliu firmos urdhrin me kërkesë të gjykatës. Nga Andi Bushati botohet opinioni ditës me titull Rama, ish basketbolisti që do të jetë edhe lojtar, edhe arbitër. Nga Fatos Çoçoli, ku humbën kredit e këqia? Kadastra, zbardhet lista e pronarëve të pasurive të identifikuara. Ankesat brenda 45 ditësh. Komisioni, për zgjedhja antarve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nuk skualifikohen 17, në garë 53 kandidat. Revolta, shteti ka ndikuar në krimet tona, të burgosurit e Peqinit, kërkojmë amnisti. Afati i ri për 9100 ish të përndjekur që marrin këstin e tretë të dëmshpërblimit, lista. Nga Ylli Polovina botohet artikulli Abdyl Banushi, shqiptari që erdhi të vriste Enver Hoxhën me bomba në xhep, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujt Partitë Popullore Europiane, ultimatum Sheikut të Tiranës. Grupimi i madh politik në Parlamentin Europian paralajmëron qeverinë shqiptare se zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë parakusht themelor për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nuk do të tolerojmë asnjë grupim jo legjitim të marr peng demokracinë, po
por të respektohet marrëveshja e 5 qershorit për reformën zgjedhore e përshëndetur ndërkombëtarisht. Gati projekti për vendosjen e vizave ndaj qytetarëve shqiptar. Neofashistët nuk mund të bëjnë pazar me gjakun e dëshmorëve për vota. Lufta antifashiste nacional shërimtare do të mbetet historia më e lavdishme e popullit shqiptar pasi është shkruar me gjakun e kulluar të bijve partizan. Skandalet që po zgaravitin disa sharlatan të politikës aktuale për të justifikuar tradhtin është tur për faqen e tyre të zezë, cilat janë betejat që ka zhvilluar Safet Butka dhe Mitat Frashëri. Nga profesor doktor Elmas Sherifi botohet opinioni me titull nga Partia Socialiste te Rilindja. Nga Rajna Kovaçi, gratë lidere që u përballën me COVID-19. Skandali me spitalet e Tiranës. Rilindja e babzitur nuk ngopet, zhvat me parkimet e makinave edhe aty ku njerëzit japin shpirt. Këshilltari i CDU-s Martin Hense. Zgjedhjet në 2017 u manipuluan masivisht nga njerëzit kryesor. Qeveria e Ramës interesohet të thyhet kushtetuta. Vrasja e porositur e një rilindasi, analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit të Amerikës, i lumi dom Shtjefën Kurti, dëshmitari i kishës martire shqiptare. Politika e ditës, sjell titujt, Qeveria po zhvendos votuesit e opozitës nga qendrat e votimit në prag të zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit. Ambasadori Soreka, qëndrimi ynë, marrëveshja e 5 qershorit. Jack Markey, presidenti i vetmi institucion i pakapur nga mafia. Skandali në policinë e shtetit. Gjermanët zbuluan kreun e operacionit Forca e Ligjit, ish sigurimsi që shiste policët te krimi organizuar. Policia e Beratit e implikuar me kultivuesit e Hashashit. Sociale dhe ekonomi. Kryeministri flet për punësim, por 20.000 të rinj dolën të papun për 3 muaj. Instat, shifrat alarmante të paksimit të popullsisë. Naftëtarët në grevë urie, qeveria hap kazinot. Mozaik dhe aktualitet është rubrika që veçon titujt fjalimi i fundit i Fan Stilian Nolit në 1963-shin. Mira keq ne e bëm shtetin e pavarur të Shqipërisë. Këngëtari Denaj, provokimi drejtorit të radiotelevizionit shqiptar, këndon si jugoslav. Konferenca e Tiranës, si e kryqëzoi Enveri për kultin e individit. Enver Memishaj, hebreu Jozef Kantozi, luftëtar i luftës së Vlorës. Evdal Nuri, Muzeu Solomon, që Berati e priste, u bë realitet. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kundër Ramës, zbato paktin e 5 qershorit. Ndërkohë Rilindja po bën çdo manovër për të shkatruar zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021, duke përdorur ca deputet idiot të gjoja opozitës parlamentare, të cilët as votat e familjeve të tyre nuk do t'i marrin. Partia Popullore Europiane barazon kryeministrin Rama me Lukashenkon e Bielorusisë. Ish deputeti Partisë Demokratike Bylyk Bashi, qëndrimi i opozitës së bashkuar është i qartë, lista të hapura 100%. Abuzimet e bashkisë, presidenti Meta, koha për drejtësi, ndëshkim shpërdoruesve të taksave në Durrës. Skandali, qeveria po zhvendos votuesit e opozitës nga qendrat e votimit pa dijenin e tyre. Debati në Top Channel, Agron Jack Markey, presidenti Meta po i shërben vendit me qëndrimet e tij. Nënkryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Erisa Xhixho. Të rinj do votojnë kundër rilindjes për më shumë arsim, punësim dhe zhvillim. Një analizë nga Fatos Lubonja mban titullin Pa ndërkombëtarët shkojmë në Humner. Rama ndryshoi kushtetutën dhe mbylli listat. Një opinion nga Andi Bushati. Rama ish basketbollisti që do të jetë edhe lojtar, edhe arbitër. Deklarata e Partive Popullore Europiane. Reagon Nora Malaj. Jemi bër gazi botës me këta sharlatan që na drejtojnë. Në rubrikën Historiku vazhdojnë të botohen shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon.
e 21 nëntori vitit 1992, botohet historie gjyqit të partë të pushteteve pas vitit 91, kundër gazetarit Nikol Lesi. Nga 26 djetor 1992, analize Skënder Minxhozit, Balkani, ora 0. Nga 19 djetor 1992, interviste Blendi Gonxhës, një nga figurat më të njohura televizje studentore shqiptare, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala në faqen e parë sjell titujt intervista, flet Anila Denaj, do t'i rrisim pagat për mjekët, infermierët dhe mësuesit. Ministrja e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj në një intervistë për emisionin Hard Talk nga Roland Qafoku tregon arsye se pse qeveria vendosi rritjen e pagave për dy sektor të rëndësishëm, si shëndetësia dhe arsimi, projektet për ndërtimin nga pasojat e tërmetit dhe investimet në infrastrukturë. Diskutimi për taksën fikse 9%, të artikuluara nga opozita dhe këndvështrimi ministres që në një vit e 9 muaj në detyr, po përballet me trysninë e pasojave të tërmetit dhe të pandemisë, vinë me këtë intervistë dhe në gazetarit Roland Qafoku. Byroja Kombëtare e Hetimit, mbi 250 aplikant për 60 vende, vendimtare, makina e së vërtetës. Kur kanë mbetur vetëm 24 orë nga mbyllja aplikimeve për të bërë pjesë e Byrosë Kombëtare të Hetimeve, e njohur si FBI-ja shqiptare, për të qenë pjesë e kësaj strukture kanë shfaqur interes 250 persona. Mësohet se aplikantët janë nga shoqëria civile, oficer policie, oficer të policisë gjyqësore dhe jurist. Burime për gazetën Fjala thanë se duke filluar nga nesër, do të nisë përzgjedhja atyre që plotësojnë kriteret ligjore, shkruan Elvis Myrta. Kodi zgjedhor, shtyhet votimi, presion amerikan për të ruajtur frymën e 5 qershori, shkruan Blerina Gjoka. Pagesat e masterit, 123 student të drejtësisë firmosin peticionin të përgjysmohen tarifat. Një koment nga Erald Shulla mban titullin Lista preferenciale, mburoi për të pa preferuarit nga populli. Nga Leonard Veizi, Don Kishoti, si u shkrua kryevepra letrare e botës. Në brëndësit gazetës Fjala, sot është suplementi i histori, lufta e futbolistit Walter Tull, oficeri i parë me ngjyrë në ushtrim britanike që drejtoi të bardhët. Fokusi i Trumpit, rizgjedhja si president që sakrifikoi jetët njerëzore, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita çelet me një shkrim nga Bedri Islami, pse Partia Demokratike nuk vjen në pushtet, është titulli i këtij shkrimi. Një analizmi i qeverisjen, opozitën dhe domosdoshmërinë e largimit të klasës së vjetër, të molepsur nga krimi, hajdutria dhe perversiteti politik. Portreti një opozite pa moral dhe një drejtuesi që nuk ka mësuar asgjë nga 8 vitet në opozitë, ndaj do vazhdoj të qëndroj aty dhe mëtej, e që personalisht do bënde mirë të jep të lam të mirën politikës dhe të rikthej në zanatin e ti. E uleksit dhe gjykata speciale ka nënde nevoj për përkthysa dhe hetues, shkruan Bedri Islami i nënvizuar në faqen e parë të gazetës Dita. Artan Shkëmbi, drejtuesi të operacionit Forca e Ligjit, i shkon formulari, shkarkohet nga detyra. Ambasadori amerikane, por nuk patët nder, shkeleni marrëveshjen e 5 qershorit. Pas publikimit në gazetën Dita, Këshilli Lartë Gjyqësor shtyn shqyrtimin e kandidaturës së Dariel Sinës. Majlinda Keta, bullizmi qeveritar dhe tendenca për bullizëm publik ndaj edukatorit. Pandemia. Hamid Boriqi, kodi etik i Kristo Dakos, një manual për gazetarët e sotëm, është një ekskluzive për gazetën Dita. Gjevat Loshi, abetarja Shqipes pas 120 vjetësh. Gara për universitetin, raundi i dytë, gabimi që nuk duhet të bëni, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Rama kritika të forta koordinatorëve. U jep listë me detyra dhe kërkon të nisin shkarkimet. Baza mal me ankesa për ministrat dhe drejtorët. Zgjedhjet e 2021-shit trembin socialistët. Balla u kërkon deputetëve të punojnë më shumë në bazë. Rama i pakënaqur me punën e tyre. Mbyllet sot gara për Byron Kombëtare të Hetimit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmërojnë politikën, nuk ndikon dot në punën e hetuesve, do goditet korrupsioni dhe krimi organizuar.
Sinjale pozitive për negociatat, Këshilli i Evropës janë marrë masa për korrupsionin politik dhe në sistemin e drejtësisë. Këshilli i Lartë Gjyqësor, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Inspektorati i Lartë i Drejtësisë po funksionojnë. Gropa e pandemisë, mbi 20.000 të rinj humbën vendet e punës. Bizneset ende në vështirësi. Aftësia paguese është përkeqësuar. Presioni amerikan shtyn miratimin e kodit zgjedhor. Partia Socialiste e vendosur për të eliminuar koalicionet. Debate mbi draftin e majorancës. Juri Kim, tjetër mesazh majorancës. 5 qershori çështje nderi. Ata që firmosën të mbajnë përgjegjësi. Partia Demokratike dhe Partia Socialiste të bashkëpunojnë. Meta i alarmuar nga reforma zgjedhore. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim të vendosura për konsensus. Vetëm Partia Socialiste synon konflikt. Të pranohet drafti i opozitës. Olsian Çela, reforma në drejtësi unike, garanton pavarësinë e prokurorëve. Ngritja e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe byros kombëtare të hetimeve, risi. Dalin të tjera skandalet të Bill Gates, ja si simuloi në 2019 në shpërthimin e një pandemie. COVID-19, skenar i mirë menduar, një koment nga Pandeli Bardhi mban titullin Ëmbëlsia e dikurshme dhe shëmtia e sotme e Drenovës. Nga Ramazan Sherja, kur flasim për barazi para ligjit. Nga Luan Shtëpani, ja përse duhet të dridhet politika dhe të pavarurit nga struktura e posaçme antikorrupsion. Janë tituj të faqes së parë të gazetës sot. Ma në faqen e parë sjell titujt Lufta e drafteve. Çfarë kërkojnë realisht Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, Murizi, Hajdari dhe Patozi? Juri Kim vë në sedër politikanët e Tiranës. Keni nder apo jo? Pra paskenat e kolapsit të gigantit i hidrokarbureve Armo nga famkeqi Rezar Taçi, si vodhi qindra milion dollar me lejen e familjes Berisha. Berisha ndryshon sërish version, i heq amnistin ish kreu të Partisë Socialiste. Vrasësit e Azemajdarit u takuan me Fatos Nanon ditën e ekzekutimit. Banda nga Lapraka nuk u ndalua nga asnjë postblok policie. Letra e Petrit Dumes për Enverin. Beqir Balluku ka punuar në fshehtësi dhe ka pikpamje të tjera të rrezikshme. Historia e një konflikti midis Armenisë dhe Azerbajxhanit që po trazon botën. Nga Baton Haxhiu botohet artikulli Kur gjykata shndrohet në spektakël uniformash. Nga Andi Bushati, Rama, ish basketbolisti që do të jetë edhe lojtar, edhe arbitër. Nga Iliri Zeiri, përse do dhe duhet të votojnë shqiptarët? Antena brenda familjes, Carmina zbulon pse Meta deklaroi se do bëhet ministri i brendshëm. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo në faqen e parë sjell titujt Marrëveshja e 5 qershorit. Ndërkombëtarët rrisin trysnin, Rama tërhiqet. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prezenca e Bashkimit Evropian dhe Asambleja e Partive Popullore Evropiane kanë kërkuar dje nga ana majorancës të respektojë marrëveshjen e 5 qershorit për ndryshimet në kodin zgjedhor, të heqë dorë nga votimi i njëanshëm i ndalimit të koalicioneve dhe mbylljes së listave, si dhe të marrë parasysh propozimet e opozitës në Këshillin Politik. Ambasadorja Kim e konsideron një çështje ndershmërie zbatimin e marrëveshjes nga e cila askush nuk duhet të devijojë. Ndërsa Asambleja Partive Popullore Europiane kujton se zgjedhjet e 25 prillit janë parakusht për integrimin. Partia Demokratike, krimi ka depërtuar deri te kupola e policisë së shtetit. Denoncimi, Edi Ramës i ka dalë situata jashtë kontrollit, sepse dhe ai e di shumë mirë se ditët e tij në krye të vendit janë të numëruara. Bashkëqeverisjes së tij me krimin i është vënë viza. Mesazhi, presidenti Meta, rrëzimi 5 qershorit, atentat ndaj demokracisë. Opozita është e vendosur për konsensus në të kundër të rilindjes, që kërkon me insistim konfliktin, shtrëmbrimin e zgjedhjeve dhe asgjësimin e këshillit politik si instrument vendimarrës konsensual. Pandemia, java e fundit me numrin më të ulët të viktimave që prej korrikut. Që prej fillimit të pandemisë në vend janë regjistruar 380 vdekje.
Gjatë javës së shkuar, edhe numri i rasteve të reja ishte më i ulti që nga fillimi i gushtit. Aktualisht janë 5.382 raste aktive. Nga mapo.al botohet opinioni çformë dhe shpërmasa do ketë përgjegjësia e Sandër Leshajt për kreun e operacionit Forca e Ligjit. Nga Bledar Kurti, komenti nuk duhet larguar brezi i ri, por politika e vjetër e korrupsionit. Krimet e komunizmit, dëshmia e shpëtim sharrës, si u vran burrat e familjes sime. Në brënësit gazetës Mapër, suplementi ekonomi, administrimi fiskal, progresiviteti taksimit për mes rishpërndarjes së të ardhurave, janë tituj të faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard në faqen e parë tituj të presioni ndërkomtar, Partia Socialiste tërhiqet nga votimi një anshëm i kodit. Partitë Popullore Europiane, 5 qershori, të zbatohet si qura dakord. Çdo veprim kundër ti pengon nisjen e negociatave. Mesazhet e ambasadorëve, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kim, mbani fjalën për 5 qershorin. Bashkimi Europian, Soreka, të respektohet marrveshja. Presidenti Meta, çdo akt i njëanshëm që përmbys marrveshjen e 5 qershorit, atentat ndaj rendit kushtetues. Intervista, flet kryetaria Lëvizjes Rinore për Integrim Kërpaçi. Nuk ka forcë që i bën ball popullit të bashkuar. 25 prilli përcakton Shqipërinë e 50 viteve të ardhshme. Njerëzit ikin jo vetëm prej papunësisë dhe pamundësive, por edhe prej sistemit të antivlerave që mbizotron në Shqipëri. Pas një viti nga tërmeti, si do të miratohet leja e ndërtimit për aplikuesit në zonat e dëmtuara? Qeveria ndryshon procedurat. Një opinion nga Gëzim Tushi mban titullin Virusi si psikovampir, njeriu dhe nervozizmi social. Udhëzimi ndryshojnë procedurat e kalimit të pagesës për shitjet e shtëpive. Ja çfarë ndodh te noteri. Naftotarët e Ballshit në grevë urie, u braktisën nga shteti. Të vdekur dalim që këtu, fëmijët tanë duan bukë. Skandali me Sarajet, Aleansa për Teatrin, Monumenti i Kulturës në shenjestër të mafjes së betonit. Flet mjeshtri i dirigjimit Bujar Llapaj. Çfarë ndodhi në opera në vitin 1999? Projekt ligj që i nxirte në rrugë artistët. Në brëndësitë të gazetës Standard është suplementi Shëndet dhe Estetik. Kura në kushte e shtëpie me gjethe dafine për shëndetin e pankreasit. Fryrje barku, çaj i thjesht që shpëton. Efektet e çikores kundër diabetit janë tituj të faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale në faqen e parë sjell titujt Ambasadorët shtyjnë një tetorin. Vendimi i mazhërancës për të mos kaluar në mënyrë të njëanshme ndryshimet në kodin zgjedhor erdhi pasi Opozita e Bashkuar dorëzoi të dielën në mbrëmje një draft për listat dhe koalicionet, ndërsa ambasadorët e Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkuan që propozimi i Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim të diskutohet në Këshillin Politik. Banka e Shqipërisë, ekonomia me rënje të thellë. Pandemia COVID-19 ka sjellë vështirësi financiare për bizneset dhe familjet shqiptare. Pezullohet zëvendës drejtori operacionit Forca e Ligjit, dyshohet për nxjerrje sekreti. Artan Shkëmbi kaloi vettingun në muajin shkurt, mes dilemave të mëdha. Editoriali sotëm i shkruar nga Ervis Iliaze mban titullin Reforma zgjedhore shumë polare. Nga Agustin Paloka, i opinioni Gazetaria dhe Drejtësia Speciale. Nga Ines Ejsele, komenti mitet konspirative, Qanon Merhov. Shkollat në Angli nuk do të përdori materiale nga grupet antikapitaliste, janë tituj të faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë sjell tituj Skarcimet e Tirana, Avdija i dhe Toli jashtë planeve. Klubi i pakënaqur me sulmuesin dhe mbrojtësin. Kërkohet zgjidhja e kontratës. Mema, ekip me i dobët, nuk mund të ikin kapiteni dhe drejtori. Goditje për titull, Teuta firmos me Devi Bregun. Pas Krasniqit, Karabesit dhe Dajës, dursakët afrojnë dhe fantazistin Vlonjat që e donte gjithë superiorja. Intervista, Ilir Daja, shtyrja në bëri mirë, ja si ka ndryshuar Partizani. Vllaznia, Zmijani, ka ndërhyrje nga jashtë, Xhaferi nuk e lënë të punoj.
Eksot të Kuksi, Gjisi, vendosi gega për largimet. Ekskluzive, ikin Gavazaj dhe Musta, drejt divorcit edhe drejtori nderim në Gjipi. Në Europë, kaos total, Shqipëria, i vetmi vend pasport. Premier League, të pamëshirshëm, Liverpooli prish ditëlindjen Xhakës. Juventus, Ronaldo fluturoi 228 cm, Pirlo bëri 6 mëkate me Romën. Milan, gola dhe driblime, Diaz bekohet si Ibrahimovic. Inter, Kante dhe Smalling, Conte kërkon të plotësoj digën. Barcelona, shumë i vogël për birra, Ansu Fatit ju mohua çmimi. Speciale, nga zamert e Messi, 10 topat e artë më të përfolur, janë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të thoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, ndërkthehemi pastaj sërish së bashku në studio.